Shko, ne duhet bëjmë një lloj dallimi, se është tjetër gjë politika jashtme dhe tjetër gjë shërbimi diplomatik. Janë dy gjëra të ndryshme, tjetër punë që janë funksionet njëra tjetër. Shërbimi diplomatik është funksion politikës jashtme. Pra, ne mund të themi që orientimi politikës jashtme ka qenë i tillë që për mua ka qenë i drejtë dhe në kohezion plot. Çështja e punës së shërbimit diplomatik është tjetër gjë. Dhe mund të themi që ka pasur dhe gropa. Padyshim që po. Ka pasur ministrë të cilët në moment të caktuar e kanë ngritur, ka ardhur dikush tjetër, ka ulur, pra kemi të bëjmë edhe me këto problematikat tona. Por tani ne duhet të themi këtë gjë. Kur flasim, pra është duhet të hapim një debat komplet tjetër lidhur me çështjen e shërbimit diplomatik. Prandaj po them. Unë them këtë gjë. Te politika e jashtme, sot si është politika jonë e jashtme. A mund të operoj më mirë në politikën e jashtme? Unë them që padyshim që po. Pra, Shqipëria është orientuar drejt. Mënyra se si po luhet, them, a duhet të operuar më mirë? Mendoj se po. Por a jemi edhe ne vetë shkaktar të mënyrës se si ta prishim, atë produktin e politikës sonë të jashtme? Pse them? Mendoj edhe këtu po. Kemi të njëjtin qëndrim ne ndaj politikës jashtme? Pra, ndryshe ka majorancë, ndryshe ka opozita? A harxojmë ne shumë energji dhe kohë lidhur me çdo operim të politikës sonë të jashtme, çdo iniciativë që bëhet? Ne harxojmë shumë kohë. Dhe madje prishim punë pikërisht duke hapur debate shpeshherë të kota, shpeshherë për përfitime të momentit politike, por jo në mënyrë që të shërbejnë atij qëllimi që është politika e jashtme ku do të arrijë nesër pas nesër. Pra, se këto politika e jashtme nuk bëhet sot për sot, asnjëherë. Por krijon bazat për aleancat, për ecurinë dhe për vendin që duhet ketë Shqipëria në moment tjetër. Që do të ka merit të gjitha ministrit që kanë qenë, të gjithë ministrat pra, edhe në të kaluar. Tani, në qofë se ne do të kishim një performancë politikës jashtme të dobët, nuk do të kishim sot një deklaratë të zotit Escobar, i cili tha që vetë Ballkani po ecën me dy shpeci dhe veçoi Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut që janë në një proces shumë të shpejtë me një shpejtësi më të madhe se sa vendet e tjera të rajonit, duke përfshirë edhe Kosovën, cilën ne do të donim që të ishte me të njëjtën shpejtësi dhe të njëjtën hap me Shqipërinë, dhe këtu janë problematika të tjera që hyn përtej këtij diskutimi, qoftë edhe me Malezi, me raportin e ndryshimit të forcave pas zgjedhjeve që ndodhen atje, qoftë me Serbinë me problematikat e saj, pra kemi të bëjmë sërish me një evidentim që politika e jonë e jashtme, me gjithë se mund bënd të më tepër, dhe unë jam shumë dakord që duhet bënd të më tepër, pak të retorikat dhe pak të hargjime energjish, realisht vlerësohet për mënyrën e orientimit saj rreth boshtit euroatlantik.